Nu kam asnjë emër. Për mua është e rëndësishme presidenti apo presidentja ardhshme e vendit ton të respektoj kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, të mbroj suverenitetin dhe integritetin e Republikës dhe të popullit shqiptar, të udhëheqet nga interesi kombëtar dhe nga interesi publik. Kjo është për mua e rëndësishme, natyrisht që kjo nuk është e lehtë. Ju e dini që gjithmonë ka patur probleme midis institucionit të presidentit dhe majorancave apo kryeministrave, për arsye sepse gjithmonë pushteti tenton tretkapjes së shtetit, edhe po t'i bëni analizat e kohëve në të kaluarën, do të zbuloni se çuditërisht koha më e paqë dhe më bashkëpunuese midis institucionit të kryeministrit dhe presidentit të Republikës ka qenë kur Ilir Meta ka qenë kryeministri i Republikës dhe profesori Xhep Medani presidenti Republikës. Por për të ardhmen unë mendoj se në çdo rast ardhmja e opozitarizmit do të jetë krejt ndryshe nga deri tani. Nuk do të ketë më pseudo-opozit që u ikën betejave dhe që është shembulli më i keq i respektimit të parimeve demokratike brenda saj, duke favorizuar pikërisht cënimin e demokracisë dhe tyre parimeve nga ana e majorancës dhe duke legjitimuar në këtë mënyrë për fat keq kapjen e shtetit dhe gjoja idenë se nuk ekziston një alternative opozitës. Opozita është kudo përtej kësaj dere dhe kudo në çdo rrugë dhe në çdo rrugicë të Shqipërisë. Faleminderit.